Ban me folë se jam vajzë e mirë. Po s'ke qa me fol me muti, më se unë shi egër. Unë kam shit pornostare. E di shumë mirë to, pornostare e kam po me kajt kur jam do. Qesh mirë e kam shi, e kupton, e kam moj qesh mirë. Kur jam do për mirë ka kajt. Ka rënë depresion. Pornostare, me, e di që me thonë pornostare. Se shihet, e kupton, me lloj lloj tipash kanë kara, a kupton, edhe më të madh se temin. Se kanë ashtë edhe rezistencë më shumë. Unë shi fort, që ato minuta se shi egër. A kupton, shi për shembull, për i ditë më shi 7-8 herë më dy unë. Derisa të me pilli, taje pilli. Kur ti e koka kare i tem pillin tan, ty të dhem pilli, se ke pillin ajem. Thu nuk mundën, të dhem. A kupton, nuk mundësh, s'mund e fut më në pill. Su kam shi tjera tjera. Mosha jote janë kon, i kam shi, e se kam pranu të karin pill. Mo, hiq se më vdiq o jetë. Kam kokën e karit, kam karon, kam stil. Oh, A më vrasë me tanë forcën. S'ti unë me lezet, me ta fut me lezet, unë ta rrosë ti bop me forcë. Qa shpirt. Yes, TikTok. A qavi karin, a qavi er burr. Na rrujti karin, s'pas ka shqiptar. Po normale s'ka shqiptar. Ju qifsha rëp. Pjeva rëpsha. A është edhe rëpqima që jeton Itali. Keni re ne, keni jetua ne, jeni rrita ne. Rëpqima na morët ftyrën, ju qifsha rëp. Femna shqiptare se du thot shqiptarin, s'pa shqiptari. O rëpqima. U qifsha motrat. Isha da vatër rëpqima. Pjedh rëp, se ka për t'ju qi motrat, manja men. Ku t'ju shoh që tu, shqiptar, që jeni shqiptar, që jeton në Itali, kam ju po me vath, kam ju 200 euro. Kam ju qi motrat, mos hajde me më taku. Kam për t'ju qi rëp. Isha da vatër rëpqima. Më preni hiqni ato vetlla rëpqima që bani lesh gjoksi, lesh bëdhe. Rëpqima. A është që thoi femrat shqiptare? Shkojnë na qien me arab, rëpqima me italian. Motërqima, se jeni taf me i ba për vete, motër shkërdhima. Pjedh ropsha, e keni meni më rregullu para pasqyrës me ek vetllat, me vu vatha. Na 200 euro. Ola. Qa byllë pasë, da unë kësha pjellin. Varigarista, ka njerë pësima se në na mytët. Na 200 euro. Qa pidhe kishte mamin, qa i romuni mërë, por qa motre kishte. Ja qifsha për qeshëm live se e kisha tërgun. Na u rrit karjer, bur. E le me të shaje, varigarista, bur, varikar, sa e mirë familja që e ka atër, bur. Familja veta kanë bo dalje. Thot qika jonë varikar s'do shqiptar. E kupton ti ose do jetë familje varikari, familje digjenerume, familje pjedh ropshe. A kupton, një familje që a familje shqiptare dhe fëmia thot nuk e du shqiptarin, rëp të mot, po që familje me gjek shqiptari, atë fëmijë e bëjnë dalje. E bëjnë dalje o shoku. Ose i kurv tjetër tha shqiptari tha nuk di me nuk trajtoj mirë, nuk di mu sjell mirë. Pa ne nuk bën lidhje. Po me, pasi do t'ju rrim shumë ne. Per favore, per favore, per favore. Mi u dhon prioritet juve femnave. Po ju një rëpqime, moj. Ju një rëpqime. Ju mi u dhon dorën të merrni krahun. Nuk mani ma pastaj, ja kupton, bëni ligjin na për shtëpi. Ta bëni jetën therr ta bëni. O ju qifsha rëp. Juve do të mi u qi motrat. Do të mi u qi rëp. Ju motërqime, kujtoni ju se t'ju rrim ne, a, të lutem, e. E asa se të qiva rëp në pjell, lavire. Femnë shqiptare, qi motrën, trajtoj e keq, se po trajtove mirë, po i shkova si mas vallës, merr për kamsh. Edhe shihet me tjetrin tradhton, se thot hajt mër vari karin, thot se ja kam pi langun ti. Nuk ka qa me thonë, thot ky, hajt. Ja kam pi langun, thot është i urtë, ky është i but. Ju qifsha rëp, rëp qime. Femna digjenerume. Ka kolumbiania, ka hyja. Se pas ka ardhë Fabio, na qeta, na qeta. Na qeta, na qeta. What? Ven vatha, Ej, varikarista. po normale thot nuk bëjnë që këta qien me ato që duan kishtin mbyll, nuk kanë rënë Ah. malsor, Oh. që t'i shkojnë një javë bytha shtremët. I si e rëpqimja zysha. Kushi me ta, kam qef të mu me ta fut. Ti zysha, kam qef të me ta fut kishin bëth. Ti e fut kishin bëth, mund t'i shita në rëp, thash. Mund ta shqip, ta fut kusht ta i synë. Jo, tha bë. A disa meshkuj mu më lusin meshkuj thotë me mja fut kishin bëth kur janë të shi se ka lezet. Ke me ka ki unë të shi motrën, unë ta shi familjen. Po pra, tamam janë nga këta meshkuj që duan kishin bëth, a kupton? Janë varigarista. Se hajnë edhe kajnë bëth. Sa mirë ja ke bo. O, thuj, të bish në burë shqiptar, thy, për si e një herë mujtë, thy, O, nuk të rëp bje- ke motët, nuk të mër Fabio. bje Në mend për një O vit. Fabio, ma mërë zoti jetën, mos më gjetë që kjo natë, mo, në liri, nesrit e mrapa, edhe sot, edhe sot kem frim, më gjetë kjo natë, nesrit e mrapa, më gjetë gjithmonë në burg, sot kem jetë, sot kem frim, Ma e kap që ta u ma fut në dorë, vdekt familja, po nuk e kam qit nja 7 herë të mira, se t'ja bëj pillën t'ja haj, se thë ku pas ke qenë, a me vërtet je shqiptar, a ke shumë shi shqiptari, po s'ka rënë ka Po shqiptari vlla, po nuk ka ram, nuk ka Ore, ram, pinga ka këto këto. shqiptari ajo, o vlla, nuk ka Ore ram, pinga nuk këto, ka dai, shqiptari. per favore, ej, ciao, mio Dio mio, beh, per favore. O, ta, Io ta, mi piaci, vlla, sì. je i ballë, A kupton? Janë të shqiptarë drepçima se janë rrit me frymë italiani, se janë bërë Janë, pjesë janë por këta që janë rrit me, ej, ej, janë këta që janë rrit me kish mbyth. Pje dhe ro fshat. Na keni marrë ftyrën na ka se femna shqiptare nuk shihen. Kosovarët e kanë bë trendi. Nuk shihen më me kosovarën e vet jo jo. Pas me shqiptarin e Shqipërisë, shqiptari i Shqipërisë dihet që shi shumë. Kanë filluar tash i kanë bë stil vdek familja për se ta shihen me arab. Me arab me zezak se është bë stil në Europë, të të hujat. A kupton shihen me zezak se ju ka dalë emri se shihen fort, e kanë karin e madh. E kanë filluar me Po qanë kosovarët tani qi, të po, këtë. do vlla, sa qi shqiptar nuk qi njeri, në vlla. Po A normal di se më po. punën, ta dërgot vllai, ta dërgot vllai punën, që s'ja punë. Me këta bajzellat e, se e ma merë kur kemi qenë të vogël, se edhe mu më plas shpirti kur i shikoj shqiptarët me rraca tuja, sidomos me të rraca bastarde, me i truni fare, vlla. Po. E ma mend ku kemi qenë të vogël, që edhe motrën e shokut me ba, edhe gocën e lagjës, po ta ka smotë dikush, i e kishim si motër. Normal E ma o mend. hellshim direkt. E ma men, e ma men, qa Por. burra s'ka pas. Ta Po shi nuk ka e ardhë kohë lidhin tjetër. Nuk A ka shi ka lidhin ardhë kohë qa tjetër. burra se... E shef motrën e shokut, e ke parasysh me rratë suj tjetër nuk i thu gja. Ua vlla! Me po me po motrën e shokut me i rrasë që e rrafë si me qenë të rrafë motrën time, se kam problem fare. Se me qenë e i shok kur thot, gje belaje me ta, me qenë e i shok bësqirë. Ua vlla! Më një që të kishim vite meshkujt, thoshin o vlla nuk shkojnë më shqiptarët, as shqiptarët e Kosovës as Shqipërisë nuk shkojnë më me shqiptarët me të huj, o vlla. Ishte bo stil në Belgjik. Kurvat. Po ato kanë faj to se i shohin e nuk pak nuk i digjenerojnë i thonë fut qifsha rëp. E pse na mbrami shqiptar, unë ja qiva rëp. Mirë ja ke Ne të po. bë numra. Ja fut ai bështym, ja qiva racën. Po je nga por varikajnë, femna të ishin e rume. Të shpjegoj diçka se e kam, jam interesu, që janë indian, pakistanez, afganez, që janë që të racë që ne komplet, ata, do me thënë sa do që të lahen, sa do parfum të hedhin, ata mbajnë era mu të vlla, janë Po, raca po. di pse. Ta di pse nga që hani lloj ushqimi edhe era trupit se nga ushqimi është djersa e trupit, do me thënë gjaku gjitha, sa do që mu la, ato majnë era mu të mos qysh Po. flen, flen, e shiko flen shqiptare yll, Po, fapja. po, yll, Tham Po, si ja fapja, nuk e mua të di. vlla, si mund fle, Pa një si mund sekond. fle me këtë rëpsim që ma era mu të 5 metra larg. O Fabio, më fali sekond, se ti ke nashta shumë se edhe në Greqi ka maroken argjenian. Rëp të motë, tani sa Jo, më jo, një jo, marok... jo, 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 jo. Shqiptarët Jo. nuk tu nuk i nuk ka shans, nuk i shikon me sy. Jo, një sekond, jo, nuk e di, thom, ai njeh mirë si Jo, jo, ta garantoj. Jo, jo. Francë i njeh Shqiptarët mirë. shumë, vlla, jo, Jo, fali jo, jo, sekond. jo. Fali sekond, Francë i njeh shumë mirë. Ne në Belgjik po ashtu i kam njoft. Arab, ta, me i fjalë, maroken, algjerian, edhe tu në Spanjë, rëp të motra, janë më dallavere gji, më mashtru se s'ka më, të kujtojnë se, a kupton se për tu vesh, maroken, algjerian kanë stil vishën shumë bukur, e mojnë vetin i qinë rëp. Janë ca mashtrusa, rëp të Po, motra jo, nuk po, bëjnë po. për femën. I morin, i mashtrojnë sa ti qina, kupton? Jo, mashtrusa, vlla, janë pikë gjesie, profesionista. pikë Profesionista. gjesie s'kan për to, nuk i morin për gron sa ati i mor baba jem, një femën të Kosovës ose Shqipërisë, se baba jem është 65 vjeç. O vetëm i kapin i qina, si trajtojnë as mirë, me thonë, me bë harxhime, sene. Nashe në fillim bëjnë e gjonë, shtu sa mi bë qefin. I Po, i qa me qirasin, ba, jo qa me blenë ba, i sen, ti- jo bëjnë i dhurat. Sa mi shku O, mrena, bete, baba, o, i bete. qin, Ti- i tallin ti- kajnë me do. Një sekond. A ke pas arab në përbuqe? Arab Po i të njeh bërë pra, unë i njeh. Cigare me pi, o vlla. Po një një Ka pra. se, ka si gjë. Arab. Ti ke pas në burg. Arab përfundimisht shkojnë e martohen me arapat e vet, a kupton? Edhe me arapat e vet edhe nuk i trajtojnë që është mirë si u hakoj, si janë vetë njerëz rëpqima. Vlla, E po trajtojnë ai shqiptaren, ose kosovaren. Ku i hakari më duhet. Valla, kam pa në, në, në Spanjë, Arabi të Kurti punote shqiptare, e punote prostitut. Ah, A kupton tani? po normal po, po, ka ra mren me ta ajo. Sinqerisht, ta them sinqerisht o brother, këtu në Greqi, femrat shqiptare nuk shkën me këta, me këta, me këta Po me nuk turizëm. shkojmë se ja shini robt ju, ja ke i rreni, i shini robt allnikari. Ja keni, i keni vu për poshtë. Ma shumë shkën grekët me këta racët e këtyne, shqiptarët va nuk va hedhin sy të vlla këtyne, nuk ka shans, 1 në 1 milion, Po. nuk e ulin vetën. Ja, i Ora pash, ora pash Belgjik, neta sa neta gati 2 muaj. Belgjika Ora- është, po, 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 po. Ora më thoshin shqiptarët me që kishin vite, ora nuk shkojnë thoshin shqiptarët e Kosovës e Shqipënisë, nuk shkojnë me shqiptarët vetëm me të huaj. Ishte bë trendi, jo vëlla, u lidhshim me u lidhshim me arab. Ishte bë trendi, Për rëpte qa motra. lidhe, ju qipsha racën e tyne, për qa, se lek s'kan, e vetë një gjë që kanë arab, arab janë profesionista mashtrusa. Po, edhe se vishën e mojnë vetën. E mojnë vetën. Që din këtë qunët tuke atje ke shkolla, e kam pas një arab e rrifsha 3 herë në ditë. Se kur ta edhe në mëngjes kur ta thotë dhe në mëngjes kur ta thotë ta thotë me Po ti sha me sy, unë i kap qështu i takoj qështu, unë ja u kam qi motrën ishte kisha për te motra dru ju kam dhanë. E ja u di stil ju bi, ju bi direkt. Irakian, si kurt, një mut janë gjithë, e, që janë ta Indonezi, andej. A di kush e ka bë trendin qit punë? A di kush e ka bë trendin qit punë se janë të shku tash i femrat shqiptare më shumë me këta arab, që të kosovara, që të kurvat. Kurvat e Kosovës. Nane modë mu më plas shpirti. Se femrat kosovare kanë një jetë në Europë, kanë dalë para shqiptarëve. E këto e Po, kanë bë që trendin të shku me racat e huaja. Ata që kanë filluar të shqiptarët e Shqipënisë, kurvat e tjera. Femrat tona, që u kanë dalë në Europë, i kanë nxjerrë çunat tonë, dhe më thënë shqiptarët tonë, kurse ato janë para nesh. A mamasita, ka mamasita live. A qifsha pse nga ky, a qifsha rëp. I ka bërë je i madh, ja ke A, thënë se, nane na, do s'ma, hyna i ditë, hyna. realitetin. Hyna i ditë. Hyna rob, se s'tash se se vetëm se më kënaqem i qatë më besë. Jo ta zemër, hajde të zoti, sha sa më shpejt. Hajde, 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 për shikim. Ku jashtë, ku jashtë, ku të më shku, man? Me qeta. Ha? Ah, jo është po, jo është nervozi. Ka shkujt ajo, por si di që më ka thonë ajo, braziliania. Kurva, qi motrën pjell. Qi fsharët në pjell. Së pak e shqiptar, po në ti qi motrën në pjell dhe qi rëp. Shkërdhe rëp në pirë pjellit. Ta qi nërën e famë s'keron ka është forti qi fshat. Edhe përvoj ta presi bilet. Edhe përvoj e nga Spanja. Ja shifet ja pojnë shqiptarët as pojnë. Hello. Ja, gati. Hello. Hi. Hi. Where are you from? I'm from Greece. I fsharë ty dhe Gresës. Sa të ta kishë qiti e Fabio. E. Kurse këta arabët më u qi moda me ne shqiptarët shumë rrollë lidhen. Qa janë arabe vetëm me lek shihen. Që e vinë shihen me lek. I ka dole, ja dole se dole tapelat, çka ta marrë herë në telefonat e haj. Ta marrë telefona. Ta marrë telefona.